Mirë mëngjes, Shqipëri, zonja dhe zotërinj, është bërë më e bukur se kur, absolutisht, sepse sot është një ditë feste, dhe festa është e të gjithëve, e mbi të gjithë për fëmijët. Ata janë simboli i çdo feste të rëndësishme. Kam shumë kënaqësinë kem sot trupën më të re të baletit që kemi pasur ndonjëherë këtu dhe falëzyeshës mësueses baletit Denisa Leshi, e cila ka sjell këtë grup kaq të bukur fëmijësh. Janë 20 yje të veshur kuqezin sot dhe do të na adhurojnë edhe një performancë fantastike. Denisa, faleminderit. Mirë se vini, mirë mëngjes. Gëzuar ditën e pavarësisë. Gjithashtu të gjithë shqiptarëve ju urojmë gëzuar festat e nëntorit. Goca, ulini duart se s'kemi filluar akoma të polove. I shoh që janë shumë të egzaltuar edhe ata që janë sot këtu në këtë studio. Kanë shumë emocione, kanë ardhur që pa gëdhirë. E di është pak orë e vështirë për ta. Prandaj dua t'i falenderoj ata prindrit që janë të shumë këtu pas studios edhe po presin që ata të performojnë dhe t'i marrin më pas. Por Denisa, më trego pak, është një grup shumë simpatik dhe janë në moshë shumë të vogël. Prej sa kohë është ti trajnon këta fëmijë? Atëre, te ky grupi që jemi këtu, sepse është një pjesë e grupit, jemi akoma më madh si grup. Janë dhe më shumë se kaq. Po, janë dhe më shumë se kaq. Po ta shikosh, kemi Asjen, që është më e vogla, është 2 vjeç e gjys, dhe vazhdojmë pastaj deri në klasë të 5, të 6 dhe me radhë sipas dëshirave. Neve trajnojmë 2 herë në javë, nga 1 orë, dhe mendoj që është gjëja më e mirë për fëmijët, për më tepër në të kohën që jetojmë, kohën e internetit, që shkëputen pak nga të gjitha lojrat e tyre dhe impenjohen me pjesën e baletit, kërcimit. Po, më trego pak, vinë me dëshirë, Denisa, e kanë pasion baletin? Patjetër që vinë me dëshirë, sepse tashmë jo ky brez, po dhe në kohën tonë nuk mund të shkosh në asnjë vend pa dëshirën tënde. Të gjithë vajzat që janë këtu, patjetër që vinë me dëshirë, edhe me zor presin që të ushtrohemi. Ka disa për shembull që kur jap në një ushtrim, derisa ta mbarojnë nuk ikin nga salla baleti. Me vullnet, edhe disiplinë. Disiplina është kryesorja. Ata gumzhin tani, gumzhin salla këtu sepse janë shumë të lumtur edhe të emocionuar që do na performojnë. Dhe unë mezi po pres në fakt ti dëgjoj dhe disa prej tyre. Jam i bindur që dikush prej tyre ka mësuar edhe disa vargje për sot. Apo do të na thot pak edhe për rëndësinë e festës së pavarësisë. Nuk e di, Kalamaja, kush ka dëshirë të flasë i pari? Kush do thot në një vjersh? Po se desën, si do thosh një vjersh? Ja. Do na prezantohesh pak fillimisht. Si kemi? Thuaj. Si quhet vajza? Viola. Viola. Unë jam Viola. Gjyrë të kuqe ka flamuri me shqiponjën me 2 kre. Na jep emri më të bukur, jam shqiptare mbesende. Ndaj për herën në çdo feste veç me gat një bluzë të kuqe. Më thot mami, fytur qeshur më je bërë si lule kuqe. Bravo. Ajra të thuaj? Bravo Viola. Unë jam Ajra, sa të dua Shqipëri, sa manje sa dëshirë, për ty gazë dashuri, mund në zemër më këmbirë, se për mua o atë dhe je një lule, atë që verë sa nuk gjetësh për mbi dhe shpirtin ti për ta ushqyer. Bravo Ajra. Unë jam Amara, më dheu. Më dheu quhet toka, ku më ka rënë koka, ku kam dashur më atë, ku më nje dhe guri that, e ku jam rritur me thërime, e ku kam folur gjuhën time, e ku kam fis, e ku kam far, e ku kam qeshur, e ku kam qarë, ku roj me gazë me shpres, ku kam dëshirë të vdes. Bravo. Thuash, Kenca? Në një vajzë tjetër? Roisa. Unë jam Roisa. Unë jam Roisa. Mirë se erdhe, feste bukur, feste ngjyrës kuqezi, feste larmë me gjak trimash, feste me emrin pavarësi. Bashkë qytetarët kudo janë, me një gojë ata urojnë. Roftë e qoftë Shqipëria, pavarësia, festa jonë. Bravo. Unë quhem Ajla. Flamurin gjyrë të kuqe ka flamurin me shqiponjën me 2 kre. Na jep emrin më të bukur, jam shqiptar me besende. Ndaj për herë për çdo fest, vesh me gas një bluzë të kuqe. Më thot mami fytyr qeshur, ti më je si lule kuqe. Bukur, Denisa, shoh që janë përgatitur të gjithë për sot, e kanë marrë seriozisht të ditë. Një përshëndetje për të gjithë. Po, patjetër. Përshëndes të gjithë shqiptarët dhe Kosovën për 28 dhe 29 nëntorin. Si quhesh ti? Elia. Faleminderit për këtë mesazh të bukur,
Elia, Deniza, më vjen shumë mirë që janë përgatitur gjithë. Nuk e di, ka dëshirë dikush tjetër nga fëmijët që të recitoje apo të thot diçka? Kanë emocione. Kanë emocione, po pse keni emocione? Nuk duhet keni emocione. Si shokët dhe shoqet tuaja që recituan, kështu duhet jeni edhe të gjithë ju, sepse sot është një ditë feste, është një ditë e bukur. Po unë duhet të pyes pak, sepse më pëlqen shumë që e kanë marrë seriozisht, janë përgatitur për i ditësh, për sa kohësh i ke përgatitur fëmijët për Me sot? thënë të drejtën, për këtë kërcimin e sotshëm jemi përgatitur ekstra për ju dhe kemi pak dëgjuar pasi folëm me pjesën e stafit. Nuk kemi shumë që jemi përgatitur, po që ja kemi arritur mirë. Më thuaj pak për fëmijët, për sa kohësh sa kohësh ka qenë vit? Paka shumë, mesatarisht. Po ka të ndryshëm, ka që kanë 2 vjet, 3 vjet, ka disa që Dhe janë ju i keni dyert e hapura për këdo që ka dëshirë Unë kam të 25 bashkohet. vjet që merrem me këtë punë, domethënë, që punoj me fëmijët, me pjesën e baletit, dhe që çdo vit ka fëmijë që ikin, vinë, ka fëmijë që vazhdojnë prej vitesh, ka fëmijë që vazhdojnë deri në gjimnaz, janë të ndryshëm sipas eksperiencës tyre tjetër. Dhe stilet të ndryshme të kërcimit, të baletit. Te salla ime baletit, unë i përdor të gjitha zhanrat, domethënë i prek të gjitha zhanrat, nuk është se merr vetëm një pjesë, domethënë merrem me pjesën e baletit klasik, modern, popullor, latine, kështu që i prek Kë kanë të preferuar? Modernën. Modernën pëlqen më shumë. Moderni është ai që pëlqen më shumë, por që unë nuk e lej pa prekur edhe pjesën e popullore, sepse folku jon. S'ja ke kushtuar vallet besoj. Jo, patjetër. Pjesa e folkut tonë është një nga pjesët më të bukura, domethënë, dhe patjetër që do t'i duhet se neve edhe në traditat tona familjare nuk rindot pa i prekur, domethënë pjesës valles popullore. Mbase në histori nuk i fusim dot shumë, por rëndësinë dhe atë emocionin që ka një festë e tillë, ato kanë filluar ta ndjejnë. Po, i kuptojnë patjetër. Mirë, unë mendoj që është momenti tani Ti bëjmë gati. Ti bëjmë gati fëmijët. Ndërsa regjia na ndihmon edhe me muzikën që do t'i shoqëroj absolutisht, të na performojnë, patjetër e mbaj unë këtë. Dhe bëjmë gati për performancën e tyre që do të na dhurojnë sot ne këtu në studio dhe publikut shqiptar në këtë ditë kaq të veçantë. Më duhet t'i ndihmoj pak, se janë të vogla. Ulemi. Edhe që më shtiu pak ma anesh. Ja tek bëhen gati fëmijët të gjithë me shqiponjën 2 krenare, simboli dyerve të tyre. Këtu ti. Ja se e qëmë këtu ti. Jemi gati grupi? Unë po dalë të që shtu ndihmoj. Okej.
Ullu. Bravo, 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 bravo. Të kisha mundësi do duar Trokisja Denisa, tani për të gjithë këta fëmijë të mrekullueshëm. Eja, të ftoj të vish këtu pranë meje, apo kemi ende pjesë të performancës? Mbarua. Merë edhe një yll i vogël tani këtu në fund. Po, Asila. U bëm 21. Po, më tregona, kush është në moshën më të vogël këtu? Asja, ja, këtu. Sikur ta dija, sepse po binte në sy atje në mesin e të gjithëve, pak e hutuar për atë se çfarë po ndodhte, por që Ja, Asja më ndjek mua Shiri, gjithkohës. mirëmëngjes. Ka emocione. Ka shumë emocione, absolutisht, është edhe orë e hershme në mëngjes. Denisa, nuk e di nëse ke një mesazh për të ndarë në këtë ditë kaq të rëndësishme, kaq të bukur. Faleminderit shumë Kalamaja për këtë performancë. Ishit të mrekullueshëm të gjithë. Mund ta bëjmë një përshëndetje të gjithë së bashku me goca në një zë. Do ta bëjmë një përshëndetje, do themi gëzuar festën e pavarësisë. Kur të them unë 3, do themi të gjithë bashkë gëzuar festën e pavarësisë. Gati? 1, 2, 3. Gëzuar festën e pavarësisë. Denisa, faleminderit shumë që ishit në studion tonë. Na keni bërë ditën shumë të bukur sot, absolutisht. Meritojnë të gjithë shqiptarët marrë një performancë kaq të bukur dhe kaq të ndjeshme nga këta fëmijë. Ne do të kemi përsëri fëmijë të tjerë që do të këndojnë dhe do të recitojnë. Do ta kemi ditën sot të dedikuar festës pavarësisë nëpërmjet fëmijëve, nëpërmjet performancave të tyre. Kështu që ecim me programin Zonja dhe Zotërinë, ne do të shkëputemi nga Mirëmëngjes Shqipëri vetëm për pak minuta për shkuar në edicionin informativ të lajmeve dhe do të vijojmë deri rreth orës 10 siç bëjmë çdo ditë me shumë tema dhe të ftuar të tjerë, prandaj mos u largoni nga ekrani. Faleminderit Denisa. Faleminderit juve.